Në Tetov dhe Gostivar kohën e fundit është rritur numri i skutereve elektrik, të cilat drejtohen kryesisht nga të rinjët. Duke pasur parasysh frekuentimin e intensifikuar në trafik, gjatë ditëve të fundit në rrugët e Tetovës dhe Gostivarit, sektori për punë të brendshme Tetov, me disa apele dhe këshilla ju drejtohet shfrytëzuesve të skutereve ose trotinetëve. Shfrytëzuesit duhet të drejtojnë ato në shtigje biçikletash ose korsi dhe nëse nuk janë ndërtuar në shtigje për këmbësor, zonë tjetër e desti destinuar për lëvizjen e këmbësorve. Vozici i një skuteri elektrik ose trotineti, në një shtek bicikletash ose korsi, nuk duhet të lëviz me një shpeci më të madhe se 25 km në orë. Nëse shoferi një skuteri elektrik lëviz në trotuar, shtek këmbësorësh apo zonë tjetër të destinuar për lëvizjen e këmbësorve, shpecia nuk duhet të kaloj më shumë se 6 km në orë. Skuter elektrik mund të drejtoj vetëm një person që ka mbushur 14 vjeqë dhe jo më i rise aqë. Vozit si një skuteri elektrik duhet të ketë një helmet të mbrojtëse në kokë dhe a i nuk duhet të transportojë personat të tjerë dhe në kushte të shikimit të zvogluar, a i është i detyruar të vesh një elek reflektues apo ndryques. Sektori për pun të brendshme të tofë përkujton se për mos respektimin e këtyre dispozitave ligjore janë para par gjoba nga 50 dheri 120 euro në kundërvler të denarit për këtë kategorit të pjesmarësve në trafik.